Përshëndetje të gjithëve, kemi online 12 prefektët e sharqeve dhe kryetarët e bashkive, të cilat I konsiderojmë zona me rrezikshmëri të lartë për përmbytje. Jemi të gjithë? Shumë mirë. Atëherë të nderuar, ne sapo kemi mbaruar një mbledhje në sallën operacionale të emergjencave civile. Kemi koordinuar mes Ministrisë Mbrojtjes, Ministrisë Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural dhe padyshim kemi koordinuar që të gjithë në bazë të planit për emergjencat civile dhe që gjithë procesi do të udhëhiqet nga drejtori, nga zoti Haki Çako. Në ndërkohë keni parasysh që kemi informacione nga institucionet e specializuara për sa I përket çështjeve atmosferike, siç është I gjeumi, siç janë strukturat e aviacionit civil, por edhe të korporatës elektroenergjetike, edhe vetë forcat e armatosura, informacione të cilat pas kryqëzimit na rezultojnë që janë të sakta. Presim një përkeqësim të motit në orët e vona të natës sonte, duke nisur më pas me rreshje me intensitet të lartë në veri dhe në verilindje të vendit rreth orës 1 pas mesnate. Pra, duke u gdhirë data 18, situata do të agravohet. Nga gjitha të dhënat, pjesa më e goditur e vendit do të jetë pjesa veri dhe veri lindore. Mbi kaskat parashikohet që të ketë intensitet shumë të lartë të prurjeve dhe intensitet të lartë të rreshjeve. Kështu që Benet Beci e di shumë mirë se çfarë do të thotë kjo, edhe si drejtuesi më parshëm I korporatës elektroenergjetike, por nga ana tjetër edhe si kryetari I Bashkisë Shkodrës, kështu që kërkohet një bashkërendim shumë I detajuar dhe I sakt për sa I përket të gjithë forcave që kemi në terren. Korporata elektroenergjetike shqiptare ka qenë e informuar për situatën para disa ditësh, kështu që nga data 11 nëntor, pra kemi një javë që operojmë për të marrë masat e duhura që të lirojmë volume në basenin e Komanit dhe basenin e Vaut të Dejës. Fjerza është e kyçur, është jashtë pune, pikërisht për të rritur depozitat e basenit të Fjerzës dhe nga ana tjetër për të konstruar situatën në basenin e poshtëm. Keni parasysh që prurjet nga Projnt Ansor, se kështu mbushet Komani, pra Drini është I bllokuar në Fjerzë, po ajo çka është problem për ne janë gjithë prurjet ansore, të cilat do të kenë intensitet të lartë pavarësisht rreshjeve, se nuk ka të bëjë vetëm me rreshjet lokale, ka të bëjë dhe me çka sjellin Projnt. Kemi hapur hapësirat e duhura për të akomoduar prurjet, megjithatë në varësi të situatës dhe nga që lexojmë nuk do të jetë lehtë menaxhimi, ne do të mundohemi që të mos hapen portat e hidrocentraleve, por siç ju e dini dhe jeni të gjithë njohës të situatës, në rast se arrim nivelin më të lartë teknik, është I detyrueshëm hapja e portave dhe unë shpresoj shumë që mos të arrim në atë pikë, siç u thash, kemi marrë masat, kemi një javë që punojmë vetëm me Komanin dhe Vaun e Dejës, megjithatë janë të dyja basenet cekta të cilat afektohen menjëherë nga prurjet e ansore, siç I quajmë ne. Nga ana tjetër, sigurisht ne dim shumë mirë problematikën, jemi hasur disa herë me atë problematik për sa I përket nën Shkodrës. Kemi bërë analizën dhe e dim nga se vjen gjithë situata, pra vjen nga prurjet ansore në Bunë dhe rritja e sedimentit në shtratin e Bunës. Megjithatë, jemi të përgatitur për situatën, forcat e emergjencave civile do të jenë në terren, duhet bërë një punë mirë nga ju si prefekt të Sharqeve dhe nga ana tjetër unë pres si kryetarët e bashkive të fillojnë edhe të informojnë popullatën, pasi një pjesë e dëmeve zakonisht mund të shpëtohet në rast se njerëzit do të marrin informacionin e duhur. Për sa I përket pjesës tjetër, nuk na rezulton që ulësira perëndimore të ketë rreshje të dëndura, rreshjet do jenë të moderuara nga të ulta deri në mesatare. Megjithatë, ju duhet keni parasysh që
Nuk varet shumë nga reshjet situata në ulësirën perëndimore dhe këtu i referohem Fierit dhe Vlorës, për shkak se prurjet e Vjosës, të cilat mund të ngarkohen nga Gjirokastra, duke qenë që zona e Gjirokastrës, Konispolit dhe Imarës do jetë një zonë ku do kemi të martën gjatë ditës, pra dhe në përfundim të ditës, parashikohet që diku pas orës 7 intensiteti i rreshjeve në jug të vendit të shtohet dhe pavarësisht si që thash dhe më parë që situata në ulësirën perëndimore nuk do të jetë alarmante, nga ana tjetër duhet keni parasysh se Vjosa mund të sjellë një situatë jo të këndshme në Vlorë apo në Fier. Keni parasysh që është situatë dinamike. Ne e kemi monitoruar 3 ditët e fundit, ka ndryshuar disa herë, jo për sa i përket zonave, pasi Shqipëria nesër në mbrëmje dhe gjithë ditën e mërkurë do të jetë tërësisht në mbushtetin e rreshjeve dhe erave të forta, por keni parasysh faktin që është dinamike. Pra mund të kemi një komunikim tjetër, përveç zonës veri dhe veri lindore, të cilat kanë qenë konstante në 10 ditët e fundit, kemi pasur ndryshime në zonat e tjera, përsa i përket, siç u thash, jo rreshjeve, se rreshjet do ketë gjithandej, por sasisë të tyre. Megjithatë, pikat e dobta që është nën Shkodra dhe 2 qytetet me të lidhura me prurjet e Vjosës, duhet të jemi nga dishmëri të plotë. Pjesa e Shqipërisë juglindore do të ketë rreshje edhe Pogradeci edhe Korça. Temperaturat do të jenë të larta, madje do rriten me 2-3 gradë, kështu që nuk ka ngrica, nuk ka problematika të tilla. Pra do merremi me ujin dhe nuk do merremi me çështje të tjera, por në çdo rast, asnjëra nga pjesët e juglindjes për shkak të gjeologjisë nuk ka problematika të tilla. Tani në detyrën e Ministrisë të Infrastrukturës dhe të Energjisë për të mbyllur fjalën time dhe për t'ia kaluar kolegëve, ju bëj me dije që ashtu siç u thash, Korporata Elektroenergjetike Shqiptare është totalisht nga djeshmëri, ka ditë që punon për të mitiguar situatën. OSHE dhe të gjitha infrastrukturat e tjera kritike, siç është Autoriteti Rrugor Shqiptar, apo porti i Durrësit, apo porti i Sarandës dhe porti i Vlorës janë në gatishmëri të plot, do të ndjekin situatën dhe kanë marrë masat për të vazhduar shërbimin ndaj qytetarëve pa ndërprerje. Shumë faleminderit për vëmendjen, unë po ja kaloj menjëherë fjalën Ministrit të Mbrojtjes dhe pastaj me radhë gjithë kolegëve për ta përmbyllur më pas drejtori i Mbrojtjes Civile, zoti Haki Çako. Faleminderit zot kryeminist, atëherë shumë shkurtimisht. Besoj që të gjithë prefektët janë të vetëdijshëm që kemi një drejtar veprimi tani për të marrë ende disa masa parandaluese deri në orët e vona të mbrëmjes së sotme. Me këtë nën kuptoj dhe doja të vëmendjen e gjithë kryetarëve të bashkive të cilët kanë situata problematike me prenjë që nuk janë realizuar prita lumore të domosdoshme, me vendodhje fshatrash të cilët kanë ose situata grykderdhjesh ose situata ku ngushtohet shtrati për efekt të një ndërhyrje urbane siç ka Vaudejës specifikisht. Do doja vëmendjen tuaj që menjëherë mbas kësaj mbledhjes së bashku me prefektët i transmetoni qoftë Ministrisë së Mbrojtjes, AKMC-s, qoftë edhe kolegëve të Ministrisë Brendshme dhe Ministrisë Bujqësisë nevojat për mjete ekskavator me krah të gjatë që keni. Dhe besoj Ministri i Bujqësisë do javi disa detaje për gatishmërinë e flotës, qoftë në veri, qoftë në jug, por është shumë e rëndësishme që këtë shpërndarje të mjeteve ta bëjmë sot. Elementi i dytë, nevoja eventuale që keni për mjetet kalueshmërisë së lartë, nga eksperienca që keni për zonat e prekura, sidomos të nën Shkodrës, edhe për këtë do ishte mirë që ta kishim informacionin sa më parë në mënyrë që edhe ne të bëjmë dislokimin e forcave po brenda kësaj dite. Prefektja e Shkodrës dhe kryetari i Bashkisë së Shkodrës, kryetari i Bashkisë së Vaudejsit keni parasysh që bazën ushtarake të Vaudejsit e keni në dispozicion. Unë do vi dhe vetë personalisht atje gjatë pasdites dhe do mund të bëjmë një mbledhje koordinuese për sa i përket nevojave dhe për sa i përket elementeve të parandalimit që mund të vendosim në veprim që sot brenda ditës.
Do doja gjithashtu vëmendjen edhe të prefektëve të zonës së jugut, siç e përmendi zëvendës kryeministri, prurjet që vijnë mbi Vjos mund të krijojnë problematika në Gujkderdhje. E kam posaçërisht mendjen ke disa situata në fshatrat e Novoselës ku nuk ka pasur investime së fundmi për sa i përket pritave dhe digave, dhe do doja edhe aty një vëmendje nga kryetarët e bashkisë, Elis të lutem koordino me njësinë vendore dhe në qoftë se ka nevoja për mjete të mund t'ja kërkojmë bordeve të kullimit të jugut, përkatësisht drejtorisë së Fierit që mund ta ndihmojmë me këtë pjesë. Këto janë elementët që do doja të nënvizoja tani. Lutem që droni nga dishmëri që her pas herë mund të bëjmë raporte situate, qoftë edhe në orët e vona dhe padyshim edhe në orët e para të mëngjesit të nesër, duke ditur që do kemi një ndarje detyrash me kolegët e ministrive të tjera për sa i përket mbulimit të territorit. Ju falenderit. Ministre Bujqësisë. Faleminderit zëvendës kryeministre. Sa po i përket Ministrisë Bujqësisë, Ministria e Bujqësisë është në kapacitet të plot me gjithë drejtoritë e dukeve dhe në gjithë stafin për në zonat e veriut, kryesisht në Shkodër, por edhe në zonat e jugut siç është Fieri dhe Vlora, ku siç u përmend Vjosa, e cila mund të ketë problematika në Gujkderdhje, ne jemi në kapacitet të plot me 16 ekskavator me krah të gjatë ndaj drejtorisë Fierit, ku bashkë me kryetarët e bashkive do të jenë sot prezent edhe me prefektët për të koordinuar rreth problematikave që mund të na dalin gjatë diskutimit që do të kemi sot pasdite, ku siç e thatë dhe ju që ne jemi ndarë në dy fronte, veriu dhe jug, ku Piro sipas detyrave që u ndan Piro do të jetë në pjesën veriore dhe do të jetë në pjesën jugore, ku bashkë me prefektët dhe kryetarët e bashkive do të kemi një koordinim të plot bashkë me drejtorinë e ujësjelljes kanalizimeve që ne kemi në qarkun e Fierit. Gjithsesi, jemi në gatishmëri të plot dhe çdo problematikë që lidhet me këtë zonë do të jemi bashkë, por edhe me qarkun Shkodër dhe Lezhë, ku janë 8 ekskavator në gatishmëri të plot bashkë me drejtorinë për kace dhe me gjithë hidrovoret në funksion në gjithë Shqipërinë. Dhe normalisht që në gjatë ditës së sotme dhe të nesërme do të jemi koherent për çdo problematikë që lidhet me këtë punë që kemi ne ose të gjithë koordinimin që do të bëjmë me prefektët dhe me kryetarët e bashkive. Faleminderit. Shumë faleminderit Ministra Koqiu. Faleminderit zëvendës kryeministre, dhe unë dy fjalë në fakt pa dashur zgjatem, më shumë për faktin që tashmë koordinimi ndërinstitucional me strukturave vendore duhet të jetë në maksimum. Prefektët e kanë detyrë funksionale këtë edhe ndërkohë e ushtrojnë në vazhdimsi, po gjatë këtyre ditëve do duhet që të perfeksionohet akoma më shumë koordinimi ndërinstitucional, prandaj do ju ftoja të gjithëve, sidomos zonat me risk, por jo vetëm, që të jenë në gatishmëri, në alert dhe të koordinojnë sa më mirë me institucionet vendore, duke patur parasysh edhe gjithë ato çështjet cilat në rast të rreshjesh të shtuara janë të evidentuara dhe janë prezente, edhe duke nisur nga fakti që do duhet të finalizohet kontrolli i rrjetit kanalizimeve, kanaleve kulluese, duke raportuar çdo problematik në kohë reale. Do ju lutesha shumë gjithashtu edhe prefektit të Shkodrës një vëmendje, meqense është një prefekt e re, vetëm bashkëpunimin me kryetarin e bashkisë ta kemi të shtuar, pasi jam e sigurt që edhe struktura vendore pra e bashkisë, por jo vetëm, edhe ajo e prefekturës e kanë eksperiencën e mjaftueshme për t'ia dalë me sukses. Faleminderit. Shumë faleminderit ministre, fjala për drejtoren Çako. Faleminderit zëvendës kryeministre. Atëherë Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, sikurse është parashikuar në planin kombëtar të emergjencave civile, në komunikim intensiv me prefektët dhe me bashkitë, ka përcjellë që të gjithë detyrimet që burojnë nga situata të alertuara lidhur me informacionet e IGU-s, të shërbimit ushtarak, meteorologjik dhe të gjithë informacioneve të tjera që koordinon në mënyrë të vazhdueshme
qoftë me operatorët, me keshin apo me të gjithë institucionet e tjera të cilët disponojnë këtë informacion. Jemi në një moment për cilin parashikojmë një intensitet të shtuar të rreshjeve për fundin e datës 17, sidomos intensitet ka data 18 dhe 19, rreth 48 orë që konsiderojnë intensive, kryesisht në pjesën veriore dhe veriperëndimore, që përshkruan apo jep në risk më të lartë qarqet Shkodër dhe Lezhë. Efektet sigurisht burojnë nga një intensitet i jashtëzakonshëm në një kohë relativisht të shkurtër të rreshjeve në një zonë të saktuar, ku nuk përjashtohet të mundësia që rreshjet e Malit të Zi të ngarkojnë ndjeshëm liçenin e Shkodrës, siç bëhet zakonisht dhe përqendrimi i shkarkimeve bëhet në Bun, ku përqendrohen 5 lumej dhe natyrisht edhe lumi Drin me basenet e veta, sidomos me dy basenet e Komanit dhe të Vallit të Des mund të rrisin intensitetin e shkarkimeve dhe që ka mund sjellin në rrezik, pse jo edhe prezencë ujërash në zona të banuara dhe pikërisht për këtë çështje ne kemi marrë që të gjitha masat dhe i kërkoj një angazhim maksimal nga të gjithë prefektët, jo vetëm nga prefektët e Lezhës dhe të Shkodrës, por edhe të Fierit edhe të Vlorës, pasi rreshjet do të përfshin që të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Në këto rrethana kërkohet shfrytëzimi maksimal i të gjitha kapaciteteve të deklaruara në qendër kombëtare operacionale të emergjencave civile, të bëra nga bashkitë respektive, të cilat janë aktualisht në komunikim, sepse ne kemi komunikuar dhe kemi prezent bashkitë më kryesore të Shkodrës, Laçit Vallëdejës, të Lezhës, të Kurbinit, të Fierit, të Vlorës, të Kukësit, të Pukës, të cilët do të duhet patjetër që të jenë në një gatishmëri të shtuar për të pasur gjitha kapacitetet, qofshin ato të burimeve njerëzore, por edhe kapacitetet e tjera në gatishmëri të plot, dhe pari në respektim edhe të planit kombëtar të emergjencave civile dhe vendimit të Këshillit të Ministrave 923 për koordinimin ndërinstitucional, të marrin masa për caktimin e përgjegjësve ose drejtuesve të operacioneve në rastin e krijimit të një situate, të marrin masa sigurisht për njoftimin e popullatës në rastin e një nevoje për evakuim apo për ndihmë në kohë reale, ashtu sikurse të gjitha kapacitetet qendrore, sikur ata të Ministri i Mbrojtjes, janë në gatishmëri të plot, qofshin ato të forcave të armatosura, të policisë së shtetit, të mbrojtjes nga zjarri, shpëtimit të urgjencave mjekësore dhe gjithë kapacitetet e tjera. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile është në gatishmëri të plot për të mbështetur, për të koordinuar dhe për të menaxhuar që gjithë situatën, e cila nuk është as e para dhe as e fundit. Faleminderit. Shumë faleminderit drejtor, jo nuk është as e para as e fundit, asnjë nga ne nuk është se po trembet, por parandalimi dhe përgatitja, gatishmëria për situatën sigurisht është gjysma e punës. Kështu që fakti që ne jemi duke diskutuar sot për një situatë e cila po vjen, na bën shpresë plot që dëmet do jenë sa më të vogla, popullata do të jetë e përgatitur. Do t'ju lutesha shumë të gjithë prefektëve dhe kryetarëve të bashkisë që janë këtu me ne në këtë lidhje online, të kemë parasysh që pavarësisht dinamizmit të situatës atmosferike, ngritja e vëmendjes popullatës ndaj çka po presim nuk duhet t'ju stopoj. Do me thënë, vazhdoni dhe kërkoni nga njerëzit që të marrin masa, flas këtu edhe për zona bujqësore, të cilat zakonisht kanë dëmtime në bakti e tjerë, le t'i marrin masat. Situata në të vërtet është dinamike, ashtu siç u thash, nga gjithë mënyra se si ne po përdorim disa burime satelitore të kryqëzuara për të qenë sa më të saktë, kjo nuk ju ndalon juve që të ngrini vëmendjen e gjithë popullatës dhe më e rëndësishme e gjithçkaje është bashkërendimi i forcave. Bashkërendimi i forcave që kemi në terren, të gjithë kapacitetet shtetërore duhet të bashkërendohen për të pasur eficiencë në ndërhyrjen e tyre. Pra duhet të ketë një shtab të përbashkët në secilën bashki, ku të jenë përfaqësuesit e agjencisë kombëtare
për mbrojtjen civile, të jenë përfaqësuesit e bashkisë, kryetarët e bashkisë të jenë vetë në krye të punëve për 2 ditët e ardhshme dhe fakti që do të kemi një intensitet pothuajse të njëjtë për 48 orë e bën pak më të vështirë situatën, se zakonisht kur kemi kushte atmosferike ekstreme të motit, zgjasin rreth 24 orë, kemi një situatë që do zgjas për 48 orë dhe kjo e bën edhe më të rrezikshme situatën e prurjes së lumeve. Pra sepse në 48 orë, ashtu siç e tha edhe drejtori, nuk janë vetëm rreshqet lokale, por janë dhe çfarë do të mbledhin nga pika të tjera ku do të ketë rreshqe siç është jugu apo siç është veriu. Ne do të mbetemi në kontakt. Të 2 ministrat, ministri i mbrojtjes do të jetë në zonat e veriut, ndërkohë që ministri i bujqësisë do të zbresë në zonat qendrore dhe ato jugore. Keni parasysh një fakt të rëndësishëm që na është shtuar nga të dhënat satelitore që gjatë pasditës së nesërme do të kemi rreshje të dëndura edhe në zonën e Elbasanit dhe Trogozhinës. Pra edhe ato, gjithashtu zona bujqësore, nuk e kishim këtë mbrëmje të dhënë, por sigurisht kemi lëvizje tjera atmosferike, ndaj duhen marrë masa edhe në këto zona, pra në gjithë fushën e Elbasanit dhe të zonave përreth. Në ndërkohë, do desha dëgjoja diçka nga përfaqësuesit e pushtetit vendor që janë këtu me ne. Po, kryetari Beci. Përshëndetje gjithëve, zëra kryeministër, ne e nisëm ditën sot me një takim të gjitha strukturave, dhe me emergjencat edhe me prefekten e Shkodrës, nisëm me një informim përgjithshëm dhe me koordinimin e punëve. Du të falenderoj edhe ju që keni në kohë na keni njoftuar dhe kemi pas mundësi të përgatitemi. Kështu që bënde informimin e publikut. Kemi situatën në Shkodër është kjo. Pjesa në Shkodër është e problemi kryesor gjatë gjithë kohës më pashme. Në gjatë verës kemi punuar pothuajse në të gjitha kanalet dhe pastrimin e gjithë kanalet që kanë qenë shpeshherë një nga problemet që ka rëndu problemin e përmbytjeve në Shkodër. Në qytet edhe në pjesën e në Shkodrës, mendoj që jemi mirë më paktën me pjesën e sistemimit të infrastrukturës të kanaleve. E vlerësoj shumë dhe vlen shumë mirë që çështën e Komanit ju keni para prirë, edhe me uljen e niveleve, gjë që na bën me besim që kena mundësi të menaxhojmë pjesë krureve, për arsye si shtat ju Komani ka ato ulje prej që fryer në një herë mund të krijon një problem, që mund të shkojë kaskadë pastaj në valën e Des. Kështu që mendoj që edhe ajo është një efekt që mund të na bëjë ta menaxhojmë pak më mirë këtë situatë. Me bordin e kullimit, kena koordinuar shumë mirë me ministrin, kemi në dispozicion dhe sot kemi 2 eskavator krah gjatë, 2 pikat nevralgjike që kemi në pjesën e Përdicës dhe pjesën e Zusit, ku mund kemi probleme të lloj bllokimi për të ndërtuar gatishmëri nëse kuotat na kalojnë më tej. Edhe besoj që në fakti që bazën ushtarake të Vallë-Des e kemi në gatishmëri si shta ministri. Për sa i përket evakuimit e di që nuk ndoshta nuk do shkojmë në këtë pikë dhe mendoj që është mirë përgatitemi, por situata mund të jetë më e menaxhueshme të radhë për arsye të punëve që kemi punuar para. Kemi edhe strukturat e evakuimit gati, edhe po koordinojmë me prefektet dhe me institucionet e tjera. Mendoj se në këtë moment jemi gati për të paraprirë dhe për të menaxhuar situatën, mendojmë brenda sa më optimale. Shumë faleminderit Benet. Atëherë shëndonim gatishmëri të gjithë, pasi siç u tham, ndoshta të na duhet edhe gjatë ditës, por edhe gjatë orëve të natës, të kemi koordinime të përbashkëta, mund të jetë edhe jo nga zyrat, do të bëjmë thirrje telefonike me video për të ndihmuar njëri tjetrin. E rëndësishme shumë është bashkëndimi i të gjitha forcave me shtabe të përshëndruara dhe efikasiteti i të gjithë kapaciteteve shtetërore që ne kemi në terren. Ju uroj ditë të mbarë dhe me krah lehtë.